Princesha e maleve blu. Shumë kohë më parë, në zemrën e një pylli të thellë dhe të errët, ishte një pallat i magjepsur. Një ditë, dy burra humbën rrugën në këtë pyll. Ku jemi? Kemi gjithë ditën që ecim dhe prapë s'kemi gjetur rrugën për të dalë nga ky pyll. A do kthehemi në shtëpi? Mos u shqetëso, shok. Jemi të urritur dhe të lodhur. Po erëcohet. Le të flem tani. Jam i sigurt se në mëngjes do ta gjejmë rrugën. Kush e di se çfarë kafshësh të egra qarkullojnë në errësirën e këtij vendi? Ne nuk mund të flem për tokë. Atje duhet të jemi të sigurt atje lart. Teba është e madhe dhe degët janë mjaftueshëm të gjera, aq sa ne të flem atje. Si për pemës, do të jemi të sigurt nga çdo kafshë e egër. Ishin të uritur, të lodhur dhe të friksuar, kështu që të dy burrat e kaluan natën në pemë për të qenë të sigurt nga kafshët e egra. Në mëngjes, kur rrezet e para të diellit shkëlqyen, nga maja e pemës ata pan një pallat. Të dy u drejtuan për atje. Ç'të jetë kjo vallë? Dhe këtu në mes të pyllit? Ndoshta mund të gjejmë dikë që të na tregojë rrugën për të dalë që këtu. Dhe të na jap ujë dhe ushqim. E ja shkojmë. Shumë shpejt, të dy burrat arritën te dera e pallatit të magjepsur. Aty nuk ishte asnjëri. Njëri nga ata pa një zile dhe i ra. Sa po i ra ziles, dera u hap vet. Të habitur, të dy burrat hynë brënda. Mirë se erdhët. Duhet të jeni të lodhur dhe të uritur. Uluni. Dhe e njëjta histori vazhdoi për shumë kohë. Shumë burra hynin në pallatin e magjepsur dhe binin në një gjumë të thellë e të pafund. Një ditë, një princ humbi në të njëjtin pyll. Edhe ai fjeti në të njëjtën pemë. Sa po i ra ziles, dera u hap dhe princi u fut brënda. Mirë se erdhe, duhet të jesh i lodhur dhe i uritur. Uluni. Kush jeni ju? Dhe çfarë po bëni në këtë pyll të thellë dhe të errët? Pse po pyesni? Ju keni humbur o udhëtari lodhur. Jam e sigurt se dëshironi të arrini në shtëpi sa më shpejt të jetë e mundur. Jeni shumë e sjellshme. Një sjellje mbretërore. Sunjush, mos jeni në ndonjë telash. A do mund t'ju ndihmoj me diçka? Përse nuk hani? A nuk jeni lodhur dhe i uritur? Në fillim pushoni pak. Nuk mund të fle derisa të më thoni që gjithçka është mirë. Përse një zonjush si ju është e izoluar dhe e vetmuar në këtë pyll të errët? Të lutem, më thoni. E di që ka diçka që nuk shkon. Nuk do të ha dhe të pushoj derisa të më tregoni se si t'ju ndihmoj. Dhe sapo princi tha këto fjalë, gjithçka ndryshoi. Me qindra burra erdhën në këtë pallat, duke kërkuar ushqim, strehë dhe ndihmë. Por asnjëri nga ata nuk u shqetësua të pyeste për mua, deri në këtë moment. Me këtë veprim të thjesht dashurie dhe mirënjohje, ju prishët magjinë që vuajta për 16 vite. Faleminderit. Një magji? Para se të të tregoj gjithçka, un kam një detyrë. Të gjithë duhet të kthehen në shtëpi dhe familjet e tyre. Çfarë po ndodh këtu? Unë do të tregoj gjithçka nesër, por tani më duhet të iki. Do të kthehem nesër në mëngjes. Vazhdo të kujdesesh ti për të. Takohemi nesër në 9 të mëngjesit. Sigurohu të jesh zgjuar dhe gati atëherë. Mirupafshim. Gjithë natën princi mendonte vetëm për princeshën e magjepsur. Ai ishte thellësisht i dashuruar me të. Dhe mezi priste mëngjesin për ta takuar përsëri.
por dikush po mendonte diçka tjetër. Ndërkohë që shërbëtori po bënte gati xhaketën e princit, vendosi në të një gjilpër që nëpërmjet saj ta vinte princin në gjumë. Ku ndodhesh ti, dashurim? Ku është princi? Oh, për poqa ta zgjoja, por ai nuk do të zgjohet, dhe po fle akoma. Çfarë? Por si ka mundësi? Nëse nuk po fle, atëherë ku është? Shikojeni vetë. Të lutem, thuaj se do kthehem nesër në të njëjtën orë. Nëse nuk do të jetë i zgjuar përsëri, atëherë nuk do të më takoj më kurrë. Do të bëj si thoni ju, mademoiselle. Princi u tmerrua kur mësoi se kur erdhi princesha, ai ishte në gjumë. Mendoi të rrinte zgjuar gjithë natën. Por ditën, ati i ndodhi e njëjta gjë përsëri. Shërbëtori i vuri gjilpërën edhe njëherë në xhaketë, në mënyrë që princi përsëri të flinte, kur princesha po vinte. Ku është ai? Përse nuk është këtu duke më pritur? Ai refuzoi të zgjohet, zonjush. Çfarë? Po si ka mundësi? E po nëse nuk po fle, atëherë ku është? Shikojeni vetë. Nuk mundem. Unë nuk do ta shikoj më kurrë atë. Të lutem, a mund t'ja japësh këtë nga ana ime? Do të bëj si thoni ju. Shërbëtori i dha shpatën princit. Princi u tmerrua nga mendimi se nuk do e shikonte më të dashurën e tij. Zemra e tij nuk pranonte të dorëzohej. Kështu, vazhdoi të kërkonte në përpyll me muaj, me shpresë se një ditë dikush do t'i tregonte si ta gjente princeshën e tij të dashur. Një ditë, duke shetitur në përpyll, kaloi në përca shkurre dhe pelerina i ngeli aty. Pa mundur të çlirohej dot, nxori shpatën dhe ndau pelerinën në dysh. Në atë çast, një rrezë dritë ra dhe fjalët u lexuan në shpatë. Princesha e maleve blu. Malet blu? Ati e kam për ta gjetur. Por ku janë malet blu? Kush do të më ndihmoj? Kështu princi u end në përpyll, duke menduar se kush mund të dinte se ku janë malet blu. Një natë, pa një kasolle të çuditshme, shkoi aty dhe trokiti. Nëse dëshiron ushqim, trokit 3 herë. Nëse dëshiron të flesh, trokit 6 herë. Nëse do informacion, atëherë largohu. Çfarë informacioni po kërkon? Dua të di se ku ndodhen malet blu. E po, për këtë duhet të hysh brenda, ta hash pak ushqim, të flesh këtu dhe nesër në mëngjes unë do ta hap librin tim të gjithçkas edhe do ta pyes se ku janë këto malet blu. Ma pranon? Do të bëj çfarëdo që të më kërkoni. Vetëm më tregoni ku janë malet blu. Mirë. Hyni. Princi hëngri me murgun dhe fjeti në shtëpinë e tij. Sa po dolën rrezet e para, princi u zgjua dhe doli jashtë. Më në fund që ke zgjuar. Ti më premtove se do të më tregoje ku ishin malet blu. Ti je një njeri këmëngullës, shumë mirë. Jo, kjo është dhe kjo tjetra. Jo, këtu nuk ka asnjë informacion për malet blu. E po, duhet të ketë. Unë kam takuar princeshën e maleve blu. Mirë, mos u mërzit. Në librin e gjithçkas të tregon edhe se si të gjesh përgjigje për pyetje që nuk i ka libri vetë. Prit, kjo ishte faqja numër 12367, këtu, zogjt. Zogjt? E po, zogjt fluturojnë kudo, si për luginave dhe maleve. Nëse ka një vënd të tjil, atëhere zogjt do t'a din. Do të thëras të gjithë zogjt e qjellit dhe do t'i pyes se nga kanë ardhur. Të paktën njeri prej tyre duhet të ketë ardhur nga mali blu. Atëhere bëje, të lutem, bëje. Kështu murgu doli nga kasollja e tij e vogël dhe murmuriti një magji të shenjtë. Shpejt, qielli u mbush me lloj-lloj zogjsh që zbritën para tij
dhe ai filloi të pyese se nga erdhen. Por asnjëri nuk ishte ardhur nga malet blu. Një nga një, zogjt filluan të iknin. Nuk mendoj se ky vend që quhet malet blu ekziston. Po, është, duhet të jetë, pasi unë e takova princeshën e maleve blu. Më thirrët? Pse u vonove kaq shumë? Dëgjohet një muzikë kaq e bukur që të gjithë kohës në malet blu, aq sa nuk munda të dëgjoja thirrjen tuaj. Ti vjen nga malet blu? Po, princesha martohet nesër me djalin e magjistarit. Çfarë? E gjora princesh, vite më parë, magjistari i bërë një magji që ta martonte me djalin e ti. Pse nuk do të martohesh me djalin tim? Është i zgjuar, është i pashëm. Nuk ka burr më të mirë se ai për ty në të gjithë botën. Por unë nuk e dua atë. Çfarë është dashuria? Vetëm një fjalë pa pikën e kuptimit. E kush preson ta gjesh këtë dashuri për të cilën po flet? Dashuria është gjithçka, dhe nëse është e vërtet, ajo do të më gjej, kudo që të jem. A do mundesh dot ta provosh këtë? Po. Mirë atëherë, do t'i bëj një magji kësaj mbretërie. Koha do të ndaloj për 16 vite, gjatë së cilave ti do të qëndrosh në një pallat të magjepsur, në një pyll të errët. Jo si princesh, por si një grua e zakonshme. Do të kesh vetëm një shërbëtor që do të kujdeset për pallatin. Nëse vërtet ekziston një dashuri e vërtet, ajo do të vijë për ty tek pallati magjepsur. Do të jetë i lodhur dhe i uritur. Nuk do të shikoj dot fytyrën tënde. Përsëri do të shqetësohet për mirëqenien tënde, se do refuzoj të haj dhe të pi para se të sigurohet për ty. Momenti që një burr i tillë do të vijë në pallat, atëherë magjia do të prishet. Unë pranoj. Dhe jo vetëm kaq, ti do e lësh sa po magjia të prishet, dhe ti do të vish këtu me karrocë. Nëse është dashuria jote vërtet, ai nuk do të vërë gjumë në sy vetëm nga mendimi se do të takoj ty ditën tjetër dhe do të prezgjuar. Unë pranoj. Dhe këto 16 vite, nëse nuk e gjen dashurinë e vërtet, do të martohesh me djalin tim. Do e bëj. Shumë mirë atëherë. Duhet të vazhdoj me përgatitjet e magjis. At, po sigur ajo ta gjej dashurinë e vërtet. Për këtë arsye do të dërgoj ty me të. Ti do të sigurohesh ta mbash në gjumë dashurinë e saj të vërtet me këtë gjilpër. Do të jesh ti shërbëtori i saj. Princesha Shkret nuk e di se është mashtruar. Por nesër është dita e saj e parë pas 16 vitesh. Sipas premtimit, princesha duhet të martohet me djalin magjistarit. Zog i mirë, të lutem më çoj tek ajo. Ajo vajzë është duke më pritur vetëm mua. Të lutem. Si të të mbaj në kurrizin tim? Dhe si të të besoj? Kjo është një shpatë magjepsur. Vizato një karrocë dhe ajo do të çoj ty tek malet blu. Princi bëri si i tha. Faleminderit, zotri, faleminderit shumë. Do të duhet prov, djalosh, merre këtë. Kjo çantë mban pluhurin e së vërtetës. Kushdo që e nuhat atë, do të tregoj vetëm të vërtetën. Karroca fluturoi mbi male dhe lugina, deri kur para syve të princit u shfaqen malet blu. Shqiponj, më co atje ku është princesha me njëherë. Princesh, nuk mund të thoni më jo. Ju duhet të martoheni me djalin tim. Ai ju priti ndershmërisht për 16 vite. Ai priti, por jo ndershmërisht. Çfarë do të thuash? Shërbëtori që i nisën në pallat dhe gjilpëra që i dhe? Gjepura, vetëm gjepura. Çfarë prova ke? Ti je prova ime. Po, shërbëtori në të vërtetë është djali im që vuri princin në gjumë sa herë që shkoje të atakoje.
princi, në fakt është vërtet dashuria jote dhe unë jam një magjistar i keq që e dua gjithë mbretërinë për veten time, prandaj doja të të martoja me djalin tim. Unë duhet të burgosem dhe ju duhet të martoheni me princin. Dhe si ti ndalojmë aftësitë tua magjike, që ti të mos bësh më kur ligësi të tilla? Më merr në skeptrin. Kështu, magjistari u burgos dhe princi me princeshën u martuan me ceremoni madhështore. Të dy më në fund gjetën dashurinë e vërtet. Dashuria ime, faleminderit që besove tek unë. Po të mos ishte shpata jote, unë nuk të të kisha gjetur kur ty. Kur shërbëtori më tha se po flije, zemra ime nuk e besonte se nuk më doje. Kështu që të lash një gjurmë dhe e dija se do të gjeje një mënyrë për të ardhur. Zemra ime kishte të drejtë. Dashuria e vërtet të gjenë nuk ka rëndësi se ku je. Dhe princi me princeshën e maleve blu jetuan së bashku të lumtur dhe të dashuruar për gjithmonë.